رسول الله حبيب الله رسول الله حبيب الله رسول الله أشد عقاله يا قوم مما بداله رأيت ما ساء عيني وهز قلبي وهاله رأيته لم أصدق أني بأرض الرسالة أني بأرض الرسالة أني بأرض الرسالة من ذا يشد عقاله يا قوم مما بداله رأيت ما ساء عيني. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. الله عز وجل ندد واشتم بإذن الله تعالى من لجرات التصلت كنا نس ودم سان داش لجرات أترات شتبيات اجيتا برت يتو نتا ثم چه درس تكالوم كم زجيد كتام برشكاك س thuaj rallë shtëpi është që kalon pa probleme. Tham që kur shtëpia e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, shtëpia më e mirë, shtëpia më e qetë, është që ka ndodhur probleme, megjithatë por pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka ditë që shme zgjedh shumë shpejt problemet. Cekëm nëse prej, nëse dom shtëpia tona të jenë të qeta, tham që mos pari të punojmë me Kur'an dhe Sunet. Pastaj cekëm që nëse donë që shtëpia tona të jenë të qeta, duhet me zgjedh burin dhe gruën. Dhe me zgjedh qëfar grue merë, edhe ajo grue me zgjedh qëfar buri merë. Jo me marë qka donë, e pastaj thua hajtë se une e ugzoj, hajtë se une e rëntoj, e pastaj ja kris fesati në shtëpi dhe nuk ka mundësi të jesh i qetë dhe i rahatëshëm. Pastaj thamë që nëse donë shtëpia të jetë e qetë dhe të jetoj shpien tonë dhe jona për kafe dhe kafiqe, sa ato që kanë probleme na për shtëpijat e veta, nuk shkojnë shtëpi, për shkak se thotë si shkojtë shtëpia litë për lana me babën, si shkojtë shtëpia litë për lana me grun, dhe si shkojtë thotë shtëpia baba ka me mvikat, ajo qika thotë për mami për dalë për jetri për shatiti, se kush i doran ato plesht, e kështu që dhëmë shtëpia o këtë probleme. E thamë që nëse donë me koni qitë dhe me jetu në ta, atëherë shka me dit, me zgjedhë se shka kje me marë. Për shkak se është që ndërton një jetë të gjatë i tardhmen. Pastaj janë që ti do të rritesh dhe të bosh familje e gjonë. E duhet me përmekoni qëtë, duhet me pas ko, me i pas parasysh këto pika. Dhe thamë përmekoni qëtë, shtëpia qëtë dhe me jetu në ta është që njeriu ti dje burri hakët e ndaj gruës vetë që ka i ka, dhe gruja ti dje hakët që ka i ka ndaj burri të vetë. Pastaj thamë nëse do në me konë shtëpia qëtë, duhet me ditë përgjecin burri. Mos keç kuptohet përgjegjësia se të Allah xhëlshani ka lënë burrat përgjegjës dhe grave. Por jo përgjegjës valla veç mi plan partixhona biberë specë mill me hongër. Jo, po duhet me kanë përgjegjës për dinin e Allahut xhëlal. Nuk mjafton veç mi çumë hongër gruas dhe fëmijëve. Por çato ti duhet kujdeses edhe për çështjet e dinit, edhe të dunjos. Kështu që tham që edhe familja për me koneçë duhet me pas kujdes mëkateve dhe gjunaheve. Nëse largosh mëkateve dhe haramëve dhe gjunaheve, pastaj do të them ajo shtëpi ka më pas, do të them do të jetë e qetë për çetor të. Normal, ndoshta do të ketë ndaj problem. Do të ketë ndaj fjalë nëse, por ajo zgjedhet shumë shpejt. Zgjedhet shumë shpejt, se kur gjet gabimi dhe sa, dhe pastaj do them e zgjedh atë problemin shumë shpejt. E pram be vallahi po më tregon dikush, kanë kon musafir dikund, thot kur ma problem çat familjes kanë pa. Subhanallah. Problem, më urre, më ingrit fjallë,
Më i dhënë ndër me zeti, reja me vjerën, vjera me rejen, djali me babën, baba me rejen, motra me vlojnë, katastrofë. Plot, musafir, plot, sanë, subhanallah. Po më lajmërojnë, po më tregojnë, dhe subhanallah, nuk është ki rezultat për vetë se mëkatë, shpia atyre është e mbushët, plot mëkate. Tha vallaj, nuk falen hiq ato. Rallë dikush falet për tyre, subhanel melik. Subhanallah. A peshe që shpartallon cëllë një familje, subhanallah. Edhe në qatë shpi, a i rrit, po më tregojnë, tha shfilë honi shkon lunë, sport s'ka, si shko të shpia se ka bela. A i tjetëri prej punës nuk vjen edhe në shpi, shkon tjetër kund. A i tjetëri dhëtë sparaqitit kërkund. Ki tjetëri këtu, grabë dërme zveti luft. Luft atrat botruore mrejnë në shpi. Ato këtja shpi, e pse, e? Problemi është që në këtë shpi si u rrijat ative, se këtë probleme, këtë muhabete, këtë belaja, dhe ato nga rendin jashtë të pisë gjojnë qëtësi dhe rati. A nuk ka mundësi. Se Allah Dhul Gjelal kërë ka cek burin dhe gruan, ka thonë, Allah i ka bë gratë prejje, du thomë që me pushu të to, me u rahatu në shpi. Subhanallah. E sonde ne dhe të vazhdojmë, nëse dojna të jenë të shtëpia tona të qeta, duhet me pas vetë kontrolimi. Do thom me pas friga Allah në gjellëshanu u a gjellëgjelalu. Nëse dojna shtëpi tona, tjenë tjeta pa probleme. Mos kesh probleme as me gru, as me evlat, as me vla, as me kërkan. Nëse neje ja umbilna evlatve ton në koka tona, ja umbilna grave tona në koka tona, imbilin burat në kokat e tyre që duhet me kontrolu vetën, si cili mos t'i bën më katë Allah në gjellëshanu u a gjellëgjelalu. Nëse që shkjo arrihet, arrijet dhe mbillot në koka tona, dije se aji është të pika me kone qetë. Pse? Se Allah Dhul Gjelal, kër ka të regu për Lokmanin, a.s. kër e ka këshilu djalin e vetë, kër i ka thënë, o, birjem, nëse mëkati, nëse gjunahi, është kudo, nëse vepra tuja, pa ma parasysh, kudo t'janë që t'jenë të qefta, edhe nëse është në grimës më e vogël, më e imta, më sen, ku do tjetë, a tjetë në një shkam të gurri, është fellu dikan, apo tjetë në qilë, apo tjetë në tokë, Allah ka me e pruhe. Do thomë, kësa ke, ke gjuna, apo kese vab, do thomë, për mërë parasirë, sa e vogël tjetë, Allah ka me ta pruhe, ke ku ke, e ke bon tokë, e ke bon qilë, e ke bon malë, e ke bon më një fshetësi, ka me ta pruhe Allah gjeleshanu hojtë le gjelalu. Shikon Lokmani, a.s. është mundu me ja mbil djalit vetë që mos e bon për mumbir janë. Nga, keçka ke vepra, dhe ta bjera Allahu ditën e kiametit. U kri, edhe ai djal lëshoje ku duash. Nëse ja mbil djalit, që ti duhet me pas kujdes, me pas frik Allah në dërgjelal, mos me pas frik babën. A djal që jenë honë, që jenë tokë, që jenë deti, që jenë bregdet, që jenë malë, ku duash, a i ka frik Allah në gjeleshanë huaj gjelalu. Përshka shumica atrive prishën kur largon prej familjeve. Përshka shumica atrejave prishën kur largon prej familjeve. Përshka këse ato e kanë kuptue që si tjetë baba, kina re. Na mitë krejtë, si ta more vesht. Edhaj përket kur largot është tasë se merë vesht. A kanë arrue që mi ambil e vladit, me eduku e vladit që me pas friga Allah në gjellëshanu hua gjellëgjellalu. Këtë nëse e kuptojnë fëmive, pikës pari, krejt, përgjësi, familja që duhet me pas kontrol vetën, duhet me pas friga Allah në gjërshanu, kjo është gjo ma që kërkohet. Shumica e prindve, a ke pa, që falës e të miti baba? A i që o të falët sa e ka baba? Baba sot në të shpjes falët kërkush? Nuk falët, pse? Se a i ka luftu e me fmin të vetë, ka luftu me fmin të vetë, mi eduku që ti duhet falës kur t'ja mu në shpi. Nuk ka luftu me fëmijët e vet që ai t'ia mbjellë zemër që namazi biriam i jemi dhe jot janë për Allahun dhe xhelal, janë për babën tonë, për nënën tonë. Nëse arrihet kjo, ai e kupton fëmia, e kupton fëmia që namazi duhet bëj për Allahun dhe xhelal, ai edhe mës me kon baba të shtëpi ai falet. A ke pa dikush? Kur ti et baba në shtëpi apo në mingja diku i frikën si zakon familje, rrin sikur maca ndër sofër. Zos nihet në shtëpi. S'ka. A mund, thue, oh, mashallah, që farë djemë pa mune. Po si di ka more djemë të mi që qka që të butë kona në të mirë. A di, më bashtrot me silën, dhe pse, se a i ka duku fmit, më utrishtu fmija kur tjetë baba.
ai tamam del jashtëpijës e praptojn shtëpijën, nonës ja bojn krijen sa një bostan. Se a zati ajo në gjëllë ditë në shtëpi. Vina në konë kushit, marë nga ka dhina, ka qitë ngurë, nga ka bo kërë, zdi nona që ka të banje. Kur të vjen djene në shtëpi, ato shumë mirë, e vlja, të regon. Një hoxhë vjetër, shumë e ka vdekë, Allah në shëlla më shiran, e ka pas një lopë të keqë të shtëpia, se kalon me melë, se do të pa e marë për qësë pazar, vetë hoxha për qësë pazar. E qëtë në herë, së në shetë, qëtë javën tjetër të entat, në të tovë, s'ka tjetërën, a dhe kur për ishe një trektar që i mirët ma i vanat, dhe qëka bën, hoxha këto, dhe që një lopë valla që 3-4 herë jam të do në pazar, po së ka derë mushit. Po thot, shka ka kjo lopë, thot, valla, që në shkel, më spëtle me mele, aton, keton, edhe i kalzon. Thot, po ty ja i kalzon ative, që thot, po. Po thot, jo, ti një vjetë dhe që kesh lopën të anet e kënejna. Thot, hik të anejna, mos të të njoj njërzi që i është lopa jote. Mushtërja e parë, thot, shka në lopa, thot, kësoj lopë s'ki, e këtë lopë, e kje kështo. A i hoxha për e nina që, dhe të pasmet mërë e tërë larë. Thot, valla, më mbush i mendën, ta marë ta këthej të shpija lopën. Se pa më disë qka që lopë mirë pa hamune? E shiti, tha, subhanallah. E shiti, tha, më mbush i mendën mu, se pa më disë qka që cilësi pa ha. A përshë, nëse edukon kështu nuk banë, se fëmija, ty e këtë duku, a i kur i paratije e vlio, zban problem. Kur gjojit, ty i lërgosh në shpija, a i banë problem. Pse, se edukata nuk është bo me pas friga Allah në gjëleshanë hojtë dhe gjëralu. Mu largu prej mëkatëve dhe gjunarë, për lufta është bo ti me të respektu si babë. A i të respekton sa i e në atë moment, e pas ta i të sjellë probleme tjera pasi e të kalosh. Problemi tjetër është, se shtëpia duke në qita njerëzit po janë mërzit për e vlatë vetë vetë për shkak se shkallin një problem rejnë në shpi. Ka hup mostra. Dhe, nuk ka fëmija prej këtë mare mostër. Shembu. Se nuk mund të ti të edukohet fëmija dhe me konë ti rahatëshëm kur ti e bënd veprën e kundërt. Nëse ti që është e falë namazin, edhe fëmija ka muqë me falë namazin. Nëse ti i shtrijesh gjëllë ditë, gjëllë natën këshirë televizor, edhe fëmija ka mu shtrije. Jo se fëmija, po kemi emcu edhe gruën me këshirë televizor. Këpse, përshkak se ti që është tërditën jeme digitranë në dorë. Pastaj, a i nuk ka pri kujtë marë shembol fëmija. Ti pi duhan, thunë, nga, me bo me ju zonë me cigare në gojë, e di shka jo bajune. A i cigare në vetë gojë. A pe e shë këtë gocën. A i thotë, po e shë, kam me djekë me këtë gazët, a i ti, kemë me djekë mu, unë e di ku shkoj me pi. A këtan, a dhaj nuk mundët, përshak sa i nuk shë, mos të rërnek, ti thoi mos pi, a vetë e pi. Ti thoi me për mu shatë, ja shkurtoj gunë, a i halatë shamët matë më dhoja. I thotë, nuk ka mundësi që a i fmi të dukot dhe për qatë, ka probleme në familje. Nuk mu ishte jetojsh në atë shtëpi. Pastaj, rejna është bëhe e quditshme në shpia tona. E quditshme. Bjerë zirja, i thot djallit, thuj so baba këtu, u ka lotë. Nuk mundohet për shembull me arsjetu e thuj që baba është i lotë. Mës rej, mës i thuj si jam këtu. Mës i thuj si jam këtu. Po thuj, baba është i lotë, ose kalzeja halin tënë, ose nuk konë gjendje me prit musafir, ose ta shkarë prej punë është i lotë, qish është halin. Mundo me arsjetu ashtu që shike halin. Mos mundo me arsjetu me rejnë. Dakord? Vjen bjezvilja dhe dilë thuj së baba këtu. Në trunin e fmijës, gruës, dvajzës, dhe më registrohet një, baba rejnëti. Ke moshtë një pëjnë. Baba rejnëti. Telefoni, qëllë telefoni, dhe të babi telefoni. Thot ku shkona? Thot filoni, thuj se këtu në baba, e ka arru të shpia telefonin. Apo, e ka arru të shpia baba telefonin. A i qelë thot, baba e ka arru e të shpia telefonin, nuk është këtu. Apo, dy, po e në në ditë, e mora që, do thamë, rejnë, e ti duke vazhdo kështu, se në kjo nuk do të në herë dyherë, regjistrohet në trunin e fëmijës, a di një shfarë rezultati, regjistrohet në trunin e fëmijës, gruës që baba rëna vetës. U kri, se rejket, edhe pastaj e merë ti bosh një musibet, një fatkeci, kalim të familja jote, mbrenda familjes tënde, edhe ti nuk e ke vërrejt që ti je borë rëna vetës të evlat tuj.
E ke marrë diplomën të evlatu që e rëna vetë. Mës folna të Allahu Dhulgjelal që keme dhonë logari. Mës flasna. E kur ti bohësh të evlat dhjetë rëna vetë, qka pret diqka? O dha i ka me të rejnë. Kur s'ka lëzën drejtë? Shkon në i kundë në i të gjithë, qëllë telefonës të qelë, se ka pa babën. E ka pa babën. A dhe kure ku këthej dhe të ej, babë e kisha arru e telefonin. A këta i si shkon mendja që rezultati ati jashtë. Hic, edhe pastaj baba së i rajën, kjo të mrejnë për ki djallë. Kjo qikë që një saat, dy s'ka arë të ka vënue, pëse s'ma ngre babës telefonin? A i dhe thot ka harru krejtë se rezultati ati jashtë. Edhe për këtë nuk i rahashëm, sa i vetja ka bo dhët mos ma boj njëtë edhe mund kështon. Subhanallah, dhe për me konë shtëpije që e tërarë, duhet me mësu familje në pas friga Allah në gjëllë shanë hua gjëllë gjëllalu. Pastaj, nëse dojna të jena shtëpia të qita, për të jetu në to duhet të kuptojnë se fëmijët kuptojnë. Fëmijët kuptojnë. Këtu janë ma shumë beqarë, për inshallah, bovë një në ju, bovallare, sante, shtot kjo më matë. E përket që ta kena që temelin prej tash të rregullojnë. Nëse nuk merë të rregullojsh temelin prej tash, fështire kje vallaj, si shtërmohet muri, zare kje me dretu. Ashtë problem. Ti e mbush në bëvaki me maltar, a mos i mbush në trash, bje, së mba. Po duhet me pas kujdes. E, fëmijët janë që kuptojnë. Vlazën, vallaj, nëse neje, për këtë problemet janë të linë në përshtëpia tona, familje tona, për shkak se kemi kuptue që çështja e fëmijës o çështje çuditshme. Fëmija si fëmi ka çështje çuditshme. Ato kuptojnë për nuk folin. Kuptojnë, shumë mirë kuptojnë. Gjona çuditshme, por nuk flasin, subhanallah. Tregon njëri, thot jam kon në shtëpi, thot ja pa tabletë fëmijëve një video. Video. A dha për me këshir diçka? A dhe të si zakon dhe kur ka marrë në natë, anë tha, i pa shmin të vletë, tha, unë e pa ta marrë një qarë kaset, e tha me këshirë, tha, e cila se knaqë ka Allahëm. Tha, kam vletë këtë minë të ka marrë, kam shtia të kasetën e videos, me këshirë. Tha, nuk shkoj pas një kohë, tha, duke këshirë, tha, u qelë dera. Tha, u qelë dera, tha, i një vaj, zaje me 5 vjetë. 5 vjetë, ta rokmendja që merë vesh në sëndë? Ja, fmi. Dhe nuk kupton sëndë. Hini tha dhe mpa, tha me një pozit jo të mirë. Tha mi tha tre fjallë, marre, marre, marre o babë të kaftë. Tre fjallë, tha mi tha. As vjen marre, as vjen marre, as me marre të kaftë, marre të kaftë, marre të kaftë. Tre fjallë, tha dhe dollë. Oli kokën tha shkoj. Shkoj të flenje, tha qika 5 vjetë. Tha shima videon, tha, kur shkova tha me pa, tha e kërzëm gjumi. Ta qaj, tha më vike gjuna me qu, 5 vjetë. Tha, më preki shumë, ajo fjallëshin, tha, marra, marra, marra. Më preki shumë, tha, u qovan më ndjesë, sa kam shku në punë, tha, orat një ditës, tha, të pëm qelë gruja telefon, dhe pëm thot, eja shpejt në shpi se qikën e kina të smutë. Gruja s'ka ditë kur gjonë. Thot, eja, thot, kam shku, thot, kure ka marrë qikën, thot, e kishu vedien, e ka marrë drejt dhe kam qënë spital. Nuk vjen vedie. Por, tha, kishkon kaderi Allah Dhulgjelal vdicë. Tha pas nësaj, tha, është bësë se bebë vajza jeme, jam udhëzue, jeshtë zakonshëm. Tha, por, tha, fjallët e fundit, tha, të vajzës teme që i kënë veshin tem, që mi tha, marre, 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 o babë. Marre të koftë. Qëto tha ishin? Po mirë, prej ka e mësën kjo fëmije, 5 vjeqare me thonë marre. Pika e diti se qatë që i ishtë të këshirë baba i vetë, është turpë dhe marre. Prej ka? Që që kuptoj? Dhe edukata e nënës 100%. 100%. Para disa viteve më tregon një person, Allah e udhëzoft, nuk e di është udhëzuar, nuk udhëzuar, dëmë ka vite shumë, tregon dhe të kisha të këshirë diçka, haram. Tha fëmijën e vogël, fëmija për i thotë, akutan babën për i këshillon babën. Fëmija i vogël, 2 vjetë. Atëne përgjësi, ajtë se smarën veshtë. Qiti për jashtë, anëzëri për jashtë, a mësë letë falen me burrat, mësë e ju kanën për pare a prishin namazin, qëtë fmi të dën tjetër të da kur ti bënë, 5 madhë vetë a i s'di më falë. Tu i nëzër fmin prej dhomës. Subhanallah, dhëtë, kjo është konë sebep që e ka dashtë Allah Dhulgjelal, dhëtë, unë jam udhëzue prej vajzës ti me 5 veçare. 5 veçare. Dëtë thënë, ne mendojmë që i fmin nuk kuptojmë.
a ti e të ndërtu familje me ta, ti e të ndërtu një kala, ti e të ndërtu një san që nëse shtëpia është e qetë dhe jeton të, a e di shka banë? Kanë dilë Allahu jam, dritësh i jap krejt mahalës, krejt sokakit, signal që njerëzit qërë të marë mësim prej teje. Nëse janë, fëmijët e edukum. Fëmijë, Mehmet, e thënë Mehmet, që s'folë. Ai i ka bu davet babës vetë, fëmijë vogël. Baba se ka ditë dire në gjami, shki fëmijë me i sharat davet babës vetë i ba. Kjo ka ndodhë Medine, Medine e Rasulullah. Ti thëmë babës vetë mi sharat, hecëm qëmë gjamin, haram, të falë. Tha e qëshat e dira, tha unë rajshat e dira, i në ku falke. Para mendojni qëfar, qërë zemre. Fëmija me mecë, e merë babën për dore, ej, dira gjamis, hinë se jam të hi, hinë të imrejnë da unë për i qëto. Subhanallah. Ne kina plët shemblu, hinë gjenazja mu falë, bëmba kjo baba, vlaj, djali, a i ri për jashtë të shadërvoni, sinë me falë, prapë qëtë namazit ja falin. Gjo e qëdiqme, të regonë prom një person, i shinkon me një me gjlis, janë ndru o të bartë këshili gjamis, e shtash vendosin ka qka që pare me marë, si cilë shpi, për dishka për interesat e gjamis. Thot kanë shku të njoni, me 2-3 djemë në ngurbet, këtë i qka, e thot kina vendos qka, shumë pak e dhe thonë. Asë 30 euro si kishë mërinje dhe thonë cifra, me dhonë për gjami, para mendojnë i vlazën, bur plak, la haule, wala kuate illa billa. Qish ka me konë kjo shtëpi e qetë dhe qish ka me ju të me to? Zjarë mëri botë, e. Zjarë mi botë. Ka thonë, e, për çka? Ka thonë, për ti. Ka thonë, që 500 denar? Shkobleu të atli i mi shpëmi vetoj, për gjami më së mlip se se ditë derën kë e ka, asë që i kam mend me hi. Se ditë derën ka hijet, asë që i kam mend me hije. Që 500 denar? Shko ble fëmijëve të mi, kështë nështë ti du, ti kur për gjaminu, kipe për fëmijëve të mi, du të ju i pke, e zbën bojo. Para me ndo qëfar hal jemi, ja? Pastaj, që kjo familje ka me kone qetë? Kur së mundet me kone? Pastaj, që shka mi dol e vladi, i u zumë. Fëmija me mecë i bënda vetë babës vetë për dore, teri sa baba është u zuë dhe është bo për njerëzive të mirë. Për këtë duhet me pas kujdesë. Edukata e fëmijës i pëtë shivogël. Mostuj që ki aloj i vogël nuk kupton. Mostuj ki nuk din. A disa din, vallahi. Quditin. Quditin sa din fëmin. Vlaj motër, 2-3 vjetë, 4 vjetë, që ty. Edha më lidhen me babën, me nonën. Tregon një hoq. Edha, para me do një qëfar ploni, ja. Edhe ju thonë, babës dhe nonë, thotë, ne pika kina arë. Para me do. Kujtojt baba dhe nonët, që shmi ju spjegu më rektinve. Të ne për para, në mba mentu në kërë jam këni vogël, moshën time, kam o të rathë të dishka vite ma. Edhe kur u lindë ka najkush, kjo është kaderi Allah në tokë që i ka bu sistemi Allah dhe gjelal. Edhe veqin pika karë, kjo e kam pru sorat. Sorat. Dhe thamë edhe ne mo sorat, e kam pru u krike mo meseli, edhe nuk ka komente. Ska, që është tu, qatë shtru një konë. Ta është nuk o të shaj. A dhe, vla e muhet e dhe, a pe i kalzen babës, nonës, pe i ka kina arf? Edhe e vesën, fëtë, baba, a kina konë të doja, kina arf, tu, kina shku e tje? A kudon, janë mundu mi jap shtjel, fmive, 2 vjetër e 4, hatë e alisin ve kesh dërvez veti. Fmin, para më nda, thot, atë ju kalzen më ne? A? Atë ju kalzen më ne? Dhe thot, të e babë, të e nonin i të na hik në djotë të smaj, ne kuptojnë. E dhe thot, atër, pse mës me kujdes me fmin? Pse mës me punu me fmin? Pse mës mi kalzu cili është halal, cili është haram? Për çka? Nëse ti nuk e kujdes është për fmijën tanë, nëse ti nuk ja mundëson të kuptoj e fmija jatë, nëse ne nuk punojmë me fmin tonë, atër ne kina ka buhe. Të regon një Allah, ka arë fmija prej shkolle, edhe i thot babës edhe nonës o babë, thot falë, thot pse ne nuk lafna mbaj një kretë? Dhe mësa baba, nona, fëmijë, më një bajnë një, t'ina t'lajnë akret, më një vend. Ta shprej, ka t'kallë kjo ide? Thot, të ato shokët e mi, ju muslimat, dhe thot, në shkollë, thot, po tregojnë që ato mlidhen krejt familja, më një bajnë një dhe lahën. Subhanallah. A peshe fëmija si fëmi? A indikohet për i dikuj tjetër? Nëse ti nuk e mësën, ndarë së zhe, kjo zbanë,
kjo është haram, kjo është turp, kjo nuk ban, ajo kështu, kjo lejot, ajo s'lejot, ajo regjistrohet në trunin e fëmijës, pa i nuk e flet, a më në është regjistruhe. Është regjistru. Terisa, shumica ka prej muslimanve, prej prindve, nuk kujdesen çështjen e urrjetit me fëmijë. Janë fëmijë të vegjël, pa më parasysh 2 vjet, 1 vjet e gjys, 3, do thom, nuk kujdesen në çështjen e urrjetit. Hajt se ki i vogël nuk din. Jo. Duhet me pas kujdes, për shkak se fëmija është që i regjistron në trunin e vetë. Tregon një person, thot, 40 vite të ashtët, kur i kam pas 3 vitën, kam dëgjun një biset prej prindve të mi, sot e kësaj dit nuk e harroj atë biset. A 40 vjet i ka bo. A peshe, që fëmin po kujtoj kanë, për duhet me pas kujdes, se fëmijës të ashtë i edukon, mësoj e vlovi e ilmin, mësoj e diturin, mësoj e akide, mësoj pikat shkurta, shkurta. Shkurta mare? Kja zban, kja ban. Kje du të me dash, kje zdu të me dash. Kjo është kështu, kjo është prej islamit. Një fëmi, 6 vjet, ma parashtron një pyetje çuditshme. Ma parashtron një pyetje çuditshme. Jam çudit edhe une. Thot, për shka shket hoxhën? Thot, i bajnë zullum. Për shka shkruajnë gazetat? Për shka folin televizorat, fëmi 6 vjet, vallahi, vallahi, thot për shka të shket, të shkrujnë gazetat dhe mediumet folin për këtë. Para me nda, jam dal disa sekonda kujtona, shfar përgjegje, qështja baj këti me dije, që i ketë se duen, pëse është muslimani mirë, e mbron dinin Allah, mundot me praktiku fejnë Allah, për këtë kështu ashtë, fëmi 6 vjeçarë, Allah. A përshet që i kuptoj ka, a i kupton për nuk ta shpre, për këtë duhet me punue me fëmin, përshkak që me mujt me arrit, atë që duhet që kur tritet, a i ashtë i vendishëm për shumë sene. Pastaj nëse dojna me konë shpia të qeta, duhet me pas kujdes. Duhet me pas kujdes sa t'jap na bes, edhe sa të jena, edhe sa jena të pakujdes shumë. Dikush, në familje, ja jep të drejta të ketë familjes, krejtë. Thëmë, kërë thërë në familje, gruë, fëmijë, e vladë, du thëmë. Dikush jep drejta të komplet. Dikush e i pakujdesëm komplet. Dikush është i pakujdesëm krejtë, dikush ja jep të drejta të krejtë. Dhe në tu di partë janë gabim. Ki i cili ja ka dhënë drejta të krejtë, është gabim, edhe ki i cili nuk kujdesë, du thëmë, është i pakujdesëm e familjes, edhe ki ja jep të drejta të krejtë. O thot, tregon një rast, një person të kam po gjallin e kujshis i ka vjedh 4 dinar. 4 dinar prej kjerit. E në përshkoj e trokas dhe i rën e kujshis dhe thomo kujshi, salam, alikum, salam. Gjalli jot i ka vjedh prej kjerit tem 4 dinar. Thot, 4 dinar. Thot, pse ati ka orë për 4 dinar në më thona? Thot, për 4 dinar, jenë grajnë, cëllë burimad. Me më thonë që gjalli jot i ka marë 4 dinar, thot nga, unë thot ka marrë me tregue, thot nga, thot gjall jem është i mirë, gjall jem është i mirë, edhe ti djem të mi jetë mi akuzu. Thot o filan, unë për të kalëzë që i ka marrë 4 dinar, nuk e di a është i mirë, a nuk është i mirë. Ja, ti e vlatë të mi, si e vlatë të mi s'ka, e vlatë të mi nuk e bajnë këtë mumë, e vlatë të mi janë qashtu, e vlatë të mi janë kështu, thot e di shka, unë s'ka marrë për 4 dinar me ti marrë. Po ai që i merë 4 dinar sot, njësër e mërë një 10 denar e vjetë. Po bas njësër e vjetë edhe 100 denar. Po pasaj vjetë edhe 1 milion. Së problem për ta. Unë dhëtë për këtë kam ardhë me tregue. Kërësore, thë janë njësi polemika, asan të mbroje vlatë të vetë, a unë e pashme si të mi, thash. Fale me ndirë, Allah i të shpërbleft, unë i erë dhe vesh me të këshilue. Tha unë e ndrova atë lagjën ku jetojshan, shkove tjetër lagjë. Tha si zakoni për cili gazetat. Si zakon. Kur për lexojmë një gazet, që Ministria Punëve të Mbrojtshme ka vrarë disa hajduta. Kanë hime një qendrë tregtare me vjedh, edhe kanë vrarë disa hajduta. Kur për këshirin njonin për atire që që djali këti, që qaj që i pat vjedh, tha i kishte halon 10 vjetë si kishte kur i pat vjedh 4 denar. Halon 10 vjetë tha si kishte. Bas disa vite tha, kur e dëgjova tha, shkovate, a i baba, trokita, salamu alaikum, alaikum salam. Thash nuk ka marrë për me të nëndshmue. Ka marrë me
ngushllimet, do thëm ka martë me të pasit, ka ndru djetë djali. Thash, a të kujtun 4 denar që i vodh djaliat? A të kujtohen? Tha, po më kujtohen. Tha, thash e që i vjetë 4 denar, njesër i vjetë 10 denar, e pastaj 100, e pastaj këshu me radhë? Tha, po. Thash, sa glome i ka bo, ka thije urdhër të mandhë, ka bo fesat që ja të kanë vrajë. Thot, po, kanë një qenë të retkare, kanë gjujtë me armë, kanë vrajë dikanë, pastaj kanë vrajë. Subhanallah, tha më falë se unë i kësha gabu. Të shio, unë të kam falë prej ditë, por a peshe kur t'ja avsh drejtat e vladit tanë kret, kur t'beso që jo t'i zgaban, a peshe t'shka të në qanë? A peshe ti duke mos u kujdes prej e vladin tanë, t'shtë vra djali dhe t'ash si e i rahatë në shpijen tante. Nuk mu ishtë jesh i rahatëshëm në shpijen tante. E dysa, nuk ju besojnë hishtë gjem vetë vetë. I bom 15 vjet, i thua, a pe që kujet blej e në dyqonë? Jo, bë ki ku ti me blej ki. Aj 15 vjet, s'po ti ka me blej. A dha i e, thot baba, kështë sa të keq babën e kam, kur së më besa? A ba? A i thot, hajt bën e qket? Thot, i lene bese ki. Bën e ket? Lene bese ki zbo... A po mësën? Ki dëmë, po ki zbo të gjambe, ki po mësoj ka. Ai, gjunoj, bol mundot me dish, vitin tjetër me tresh, adi mundot, lufton gjunoj. Ai, kur thot baba, e besë zbot këtë dishe, ki zbot gjon, ki smer vesh, ki glup, ki kështu, ki ashtu, e thot, a jam glup, e mësof, shaune, këtë njëshe tona, rren. Ku shë bose be? Baba, pse? Se nuk ka bezë të e vladive që gjalli vetë mund me kalu me pensë njësër. Nuk ka bindje, të risa gjdo herë e qërton para gjdo kujtë. Të risa dikush i mshan, u ka bëj mam. Ti mi mshof mjes kur të rritë, të bënë baj 15 vetë, 16 vetë, ashtë gjonë të thomë që aje e njën vetë në vetë më gushësi, dhe pasaj, kur dalish, shko sëse një punë. Aj, kur, se sari ka thomë, ti s'bosh gjonë, ti s'merë vesh, ti e gungë, ti e ashtu, ti e kështu. Kur ta qonë me na i kanë me folë, aj dritët hutohë të krejti hukë. Pa, të kam thonë në me ti që s'merë vesh. Po, ti e ke bon që më s'more vesh, taj. Se ti ja ke shkull prej trunit e vladit tënë që e vladit jëtë mund me koni sukses shëmë. Ti ja ke largu prej mejtë, zdojre ke qërcu, zdojre ke qërtu, zdojre ke nënshmu, zdojre ke pështërsu, dhe ati ju kam bush në krije mejnde që unë s'konam për kur nisant. Unë s'jam për kur nisant. Jo, njeve në thëkë një profesora që në Kajro, thëke, me ishte një kodre ma dhe për para e kishim. Thëke me thonë dikusha, mu ishte ashkulli shket kodre, më stu jo. Kur më stu jo? Thëj, po. Se kem pas 15 vetëve me bagera e fshinjën, këtë e heka unësh. Kur se kemë su dërza? A ti e vladin tanë të ke ngushtue, ke nënshmue, ke pështërsue, e pas ta i donë ti të kesh rezultat? Së mundët, se ti e ke bo djali tanë që është asë njësen. Ashtë i vogël. Qa të bona më babë, kur të përrit na? Po ty burë kemë bo më babën, kemë bo doktar, kemë bo profesor, kemë mbrojdinin Allahut, kemë bo kështu, ty kemë i përnga filoni, ty kemë bo si filoni, ja përmen do figurat që kanë emën botën e quditin. A dhe kur tja përmendisht të figurat, a i ndronë një ditë botë që ashtu. Ti më zhka... Njoni që i konë kush kam ri, kam shumë shuplak e ka re. E, ki zbo gjo si filoni, kush mrojt, jam shoje. A dhe i gjdo e rkri rebe, dhe të ketë më rejnë mu. A këtar, a dhe sën bot asganaj, sën bot të rinë. Se ti gjdo e reke friksue. Gjdo e reke e friksue. Dhe më du të amërë, ty me babën hakin tanë më shlopaj. Ty du të bësh asgan kur djenë haki. Kur djenë me mërëdinin Allah. Mas të trejmët si një baba. A dhe nëso është që me rëziku jetën tënde. A dhe nëso është baba që e gjakjo dërdhët. Kur më shlopaj për din baba? Kur më shlopaj për hakin tanë pëj? Kur kështu? Allah i shdoj merë guzim. Merë guzim. A mën ti të nëzbojnë këshin baba, kur të shash fesatin hik, më sërija ti pari. Kur të shash baba qik, sa musliman jënë, a për ti kam bet me baba, në hik të nejnë. Dhe dhëm ti e frikson, e nëndshman, e ullë djalin të të. Jo, po ti du t'ja mbilë shkrije që a ishtë i zoti dhe e ka unëci. Por një të nga, kur t'ja lënsh punët ndorë, du t'a për cjellish prej, largi. Jo t'a shlesh këtë rendë, se kur t'a shlesh rendë, të baba, su kujdeska, jo. Dhe m'ja jep një punë, ja jep një sendë, dhe pas taj e për cjell, a është e vladijat që e banë këtë. A është e vladijat që e rajtë. A mën jo si dy, sa ke pa? E, si që shkete kam gjallë.
ja kam dhon me ku letër, ja jap me chat. Ë, ki me disa i zot janë. Kerrin plot e mbush kur shon ka shku valla. Shumë i zot jash ki. Graj me babën se çashtu unë s'kisha ditë kur jam koni ri. Po, po, kokse i krije, kokse i krije. E nxitë vladin e vet me bozina. E nxitë vladin e vet me bozina. Po unë s'kisha ditë kur jam koni ri. Ti, hec me babën. Hec. E kështu pastaj vin musibete dhe fatkeqësi. Qohet njoni i feke një, i kështon një hoxhës. Hoxha, boll për luftën e Bedrit na kini kallëzue. Boll për haxhin na kini kallëzue. Këshirni folni për ato djem që ngusin vajzat na për autobus na për shkolla. Thash, subhanallah. Alhamdulillah, si jam konun ati. Thash, se qëtoj babës që të boll për luftën e Bedrit, edhe boll për haxhin, që ato që i shkojnë në Bedr, e që i kanë konë në Bedër, e që i shkojnë haq, nuk i lonë mi gudzë në derin e që të rkujt. Por ti shkojnë dukoj e vladin tanë, se ti si e ullë para hoqës me ndëgjue. Saj që ullë para hoqës dhe ndëgjën dhe mësën, a i nuk shkojnë në ftëpus në gudzë në derin e që të rkujt. Nuk shkojnë, a i kur njëherë. A i për kundrazi e mbronë derin e muslimanës. Pastaj edhe ti edukoj atë vajzën tënde, mos ta veni në sprovat djalin e ri kur ti pje naftëpës. Mos ta provokoje. Ne të hesi si i kohije një besimtarës, një muslimanës, ne të kujdesat, mos ja gjuj gurin tjetër kujt, se nuk është faj i hoxës, se nuk o djali e vifilonit i halonit, që ti me dhonë ne të kujdesat naftëpës. Ti duhet ta edukoj vajzën tënde, duhet ta gojë ai tjetëri djalin e vetë, se ti mi marë mësimet e Bedrit dhe të Uhudit, ty i shekon lullë, o vlo vjen. I shekon tjetër kush. Për këtë subhanallah, peshe, atë gabimin e vetë, dynë mja gjujt tjetër kujt. Mja gjujt hoxës, hoxëa për pa fajna. Për ti se ke duku sa atë vajtë, atë djallë dhe atë vajtë, do shta ti se ke urë para hoxës, që e të shohë hakin e vlavit vetë, dhe të arrujën derin e një vlavit vetë. Dhe pikën e fundit që të të mbarojmë, inshallah, është problemet familjare. Prej ka vinë? Problemet që nuk ka rahatin shtëpi. Nuk i botë, ma miri duket në kafe me shkume në 5-6 saat, një orë letë të e përzin një makjato, sa që kujet pje një kafe me grune vetë, me vlatë të vetë. Nëse miret një anketat që i thajnë, me dollë rrugës me i vetë sa përqin prej njerëzje, prej muslimanve, folis për vërë për shketë, prej muslimanve pin kafe me gratë e vetë dhe me vlatë të vetë. Sa përqin pin, se kafja për qefë. Së përfur në darë, kësë pizorit, nështë asë ka me hongër për jakë, këtë shpi me hongër, kafe, qef. Me mbonë një aket, me bo sa prej muslimanve, ullët bashkë me grune vetë, me djendë me vojzat, me pini kafe dhe një mbonë një mabet tjetë. Me ndoj shumë pak dhe tjetë. A ti duket një kafe, më mira tjetë, pëse se si duket? Prej kafin problemet, problemi është shpejtësia, është hidhrimi, edhe mos arsjetimi bashkëshortë ndërmes veti, edhe mos asertimi e vladve ndërmes veti. Nuk arseton baba djalin, djali nuk arseton baban, çika nuk arseton baban, baba nuk arseton çikën, edhe vjen problemi i tërë këtu. A është e çuditshme subhanallahu prej natyrës të Allahut dhul xhelal është që është baba me dashë vladin dhe vlad me dashë prind. Terisa ata kafshët, a ke pa kafsha e vogël me angus dikush e vladin ajo mund do ta mbrojë, ta sulmoje. Është e çuditshme, a interesant në ka në mes shoqërinë islame që evlat nuk i urrejnë prindrit. I urrejnë, si duan prindrit. Edhe ka prindri nuk i duan evlat të vet, subhanallah. A evlat prej ka lindën kjo mos mi dash prindit, lindet subhanallah prej ti zban, ti zdin, ti asaj. A prindrit prej ka lindin mos mi dash të evladat, 90%, po folit të tutzumit, kur t'i lëzot e vladi zë baba me urejt djalin e vetë. Subhanallah. Pse? Pse e ka njës mu falë? Pse ka shlu një ka qëtën e mjekër? Pse dhe në gjami? Ja njës urejtja me urejt e vladin e vetë. Subhanallah, më shumë se dikush tjetër. Subhanallah. A im vetë me ugzu se prej që ati e vladit, ka me pas hajnë. Se qaj u lëzumi, di që ishë sielët me prindrit. A i di vlerën e prindve. A i di, du thamë, qëfar më kati banë nësa i nuk e respektonë prindrit e vetë. Për kundë razi, ti do të gëzosh që e vladi jetë është udhëzu për shkak se kime gjetë, du thamë, mirësi dhe rahatit e vladi jetë. Por, prej ka, se problemi, shpejtësia, hidrimi, të më ratë, vjenë mos urtësia, s'ka urtësi.
حكمات نقاط شيش ما زياد بروبليمين كورس قا حكمات شيش زيادة بروبليمي أتر لين دي بروبليمة تيرا الله ذو الجلال في القرآن ادفع بالتي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم الله جل شانه وجل جلاله كتا يطط تكيشن كثية متمير مرة كثية ممنير مطمير تشيش ممير تقابل أولادي تقال نرفزوه فين هالي ها تقال هدرو أبا بابا تقال نشمو Ka vikat në vend pa nevoj O dhëm, kthebe me të mirë Tamam be ti e babë ti se ndu të mëngu Tamam kam gabu, më bënë Allah Mos e për sëriti Në qëtëso Në të ullën dalgat e detit Kur të qonë dalgat e detit hek Se të merë për para O jo ka nervozu ta shtuj Tamam gabu a vanë falë Në qëtëso Kur të vinë të nësen me pi me hongër ati Thaj valla babit shtu se qëllove Po më ndasht Ti e ba A e tërë, s'ka energji mu nërvëzu për s'diti Nuk ka energji mu nërvëzu për s'diti Si avnen E këtheja ti me matë më njërë Se atëherë a i cili ka pas dhëmë konflikt Apo armitësime to Këtheja si me pas mikë matë mirë Allah Allah dhul gjelal Allah dhul gjelal para me ndo Subhan Allah Allah në thot për armiq Një armik, armik i jot Për armikën të në thot këtheja me të mirë Së ndosht të njesë rajtë dhëtë botë mikë i jot më i mirë Para me ndo Kur t'jete me bashortën, kur t'jete me djalin, kur t'jete me vajzën, kur t'jete me babën Para me ndo, ti Allah për të përësat të thotë Me armik, armik hasmijat, dhe me jakëthimet mirë E pas taj ti qka mbet për prindrit, për evlat, për familje, për ndërme zveti Nëse vëllaj punojmë me këta jetë Në mjesin e familjeve Dhe vëllaj dhe ta shofë se dhe të ndrojë situata këtë ndryshe Këtë ka me ndruhe Se kur cilë është ti me fjallë të Allah Gjellëshanë huaj të në gjelalu Por normal, se ne banë si cilë i këtë Dhe më duhet me pas gjokësin e gjanë Allah Gjellëshanë huaj të në gjelalu Kër i ka cekë për këto dhët La wala men sabara wa gafara Inne dhalike la min azmi l'umur A i thët i cilë Bën sabër Dhe më kur të vërsullet dikush ti duhet me bën sabër Apo kur të të randojt dikush A i cili bën sabër dhe falë Dhe më për gabimin që ka ndodh A i thot edhe të pasajja falë Dhe të kjo është Dhe më që ki njeri është për i vërtitëve më të larta Pse? Për shkak se ki nuk shkon pasajja për që të mu hakmar Kur të vjen momenti mu hakmar nuk hakmirët Shun E ke du të me kanë dhe dhe ka shpërblim të mandh Dhe me dhe në familje Kur ndodh e nëjse? Ani vlov jam Mundohu a kupton me harru Mundohu me janë falë Nëse donë ti me ka një qedë dhe i rahatëshëm në familje Para më në qishkimi e tu në shpi Kur ti gjdo moment prend të jakmir është vlovit tanë Gjdo moment prend buri kur të gabon gruja me sulmue Apo gjdo moment prend kur të gabon buri gruja me e sulmue Qish donë me jetu i qedë në këtë familje Qish donë me ka një rahatëshëm Kur njoni tjetëri janë hasëm i njoni tjetërit Dhe pastaj ato mundohën Zdo moment me ju hakmar njoni tjetërit Nëse punoj me fjalë të Allah dhul gjelal Vallaj dhe ta shif në rezultatin tjetër Dhe ta shash vallaj se të ndroj situata në familje Bëjmë istighfar E shif në që në ka ndonë një problem familje Bëjmë istighfar Estaghfirullah, tubile, estaghfirullah Cili prej nesh përshem kër u ka idhnu me bashortën e vetë U ka ullë dhe ka bojë një qinë aristighfar Apo ka idhnu me evlat dhe ka bojë një qinë aristighfar Ndale vete Cili Nëse dojna me përmesu e familjen Normal, nëse dojna me e Atër njëntën ka Nëse do duhet pak me pas kujdes gjuhës Me vu regla pak në shpreje Edhe muskuj vetë ju vina regula Se fjalla folë tona Kërset grushti Edhem njëntën ka Nëse dojna me konqet në familje Me jetu në shpia tona të rahatëshëm Atër një duhet me vu regull gjuhës Dhe duhet me vu regull Muskujve Se përshem laj kur të volë të ja fut minjar A i volë të shuj Veni regull të ndalë Pritë zban Nuk ka përcej e pak situata E nëse dëne me pa Vallaj dhe ta shosht Nësi vina regull atë gjuhës Kujdesna Shka flasmi në familje mrenda Dhe kujdesna Dhe dhëmë gjymtyre Vallaj dhe ta shosht Që për një kotë të shkurt Dhe të ndroj situata Dhe dhe të këthet lumëturia Dhe knasia në shtëpijat e muslimanve A nëse ja Vallaj është fështir Nëse nuk vina regla në gjuhë, në shprejhje, në gjymëtyr, dhe të ashonë sa e familje për shdo natë ka probleme, për shdo ditë ka telashe, dhe a i bot razime në rrugë se sa me në shpi. Pse? Se kur t'i kujtojtë se të t'ja kërsa se problemi, fatkecit në shpi, ahti nuk i rrijet të lasë të ndërshëm. Arhatia në shpi,
nëse nuk punojmë me evlat tonë, me familje tonë, ka të kina. Thë ke një hoqë, ke kujdes luftës për e mbas shmine. Se lufta që ka të vjen mbas shmine është ma rrezikshme se e po që ka të vjen gjoks. E thë ke qysh, thë ke lufta për e mbas shmine është problemet me familje. Nëse nuk e ke ndre situatën me familjen, ka të ke. Sot ti je mirë me mu. A peshe? Knaqësh. Njesër prishësh me mu. Allah me se bavë një dy musliman mu prishën tërmez veti. Edhe në familje je i prisht. Ku e kje strehimin? Me vlajnë tënë t'je prish. Vjenë në iherë. Allah i në rujtë. Ha? Prishësh, në familje je prish. Ku kje me shkue? Vallaj dhe vjem. Vallaj dhe vjem. Se s'kje strehim, s'kje ku qkajsh. Allah i në rujtë. Për këtë subhanë Allah, duhet me pas kujdes. Dhëm, me praktiku islamin, me marrë këshilla prej hoxhallarëve, prej ulemave që i kanë shkruajtur, këto janë prej ulemave që i kanë marrë dhe i kanë shkruajtur për provojet e tyre, do thotë që nëse dojna me kënd lumtur në shtëpijet tona, që nesër vallahi je i kënaqur, edukon familjen, del një familje që praktikon islamin komplet, e don Allahun, e don pejgamberin, e mbron dinin Allahu dhul xhelal dhe i vjen vdekja dhe ai e takon Allahun dhe Allah është i kënaqur me ta. Lutem Allahun xhelashanuhu dhul xhelal që Allahu të jetë i kënaqur me ne. Lutem Allahun që Allahu të na falë mëkatet tona, na bashkon gjithëve në xhenetul firdos, muslimanëve që ndihmon kudo që janë dhe më fitore sa më shpejt të gëzon. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahu yashkur. Walhamdulillahi.